Nëse Pra, ti merrim mendon një se mund merrim do të ketë në Ballkan luftë? Jo, unë mendoj se në Ballkan mund të ketë luftë, por unë nga ana tjetër mendoj se ka vetëm një pikë ku mund të ketë luftë, që është Serbi-Kosovë. Dhe unë them Pse nuk e që shef faktorin serb në Maltëzi shumë të nxehur në Maqedoni? Po ashtu? e njoh për arsyet mia profesionale, punë e njoh malin e zi shumë shumë mirë. Dhe unë di që pavarësisht se sot që flasim është në majorancë, është futur si pjesë e majorancës, jo në qeveri, por në majorancë, faktori serbo-rus. Sot që flasim në Maltëzi absolutisht kontrollojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Absolutisht. Nuk e shoh në Në Maltëzi. rrezikshmëri Në thua. Maqedoni jo e jo, sepse faktori shqiptar atje pavarësisht se Është goxha dominant. është përhapur, jo, që është përçar e kështu me radhë, Po prapë se prapur. sërish është shumë më i madh dhe ka fuqinë e vet. E vetmi pikë që ngelet është Kosova. Tani Kosova është bia e Amerikës, edhe motra jonë. Kështu që në këtë aspekt e shoh si të vështirë që të ketë guxim Serbia që të Të bëj një pyetje këtu vetëm për sepse duhet të kuptoj një koncept tani. Angela Merkel kur largua nga si kancelare, ka dhënë një deklaratë aso kohë, më kujtohet mirë, domethënë që janë bërë gabime nga ana e Gjermanisë më së shumti për politikat që ajo ka ndjekur me Rusinë për një lloj varësie nga gazi. nga gazi rus, Gazpromi, gjithçka tjetër. Nga politika domethënë që nga Helmut Kohli edhe Sakt. deri tek Angela Merkel, politika që ka bërë ndaj Rusisë kishte qenë e gabuar. A nuk mendon që duke e përgdhelur sa do pak sekundë, po i përgdhelet Serbia sot nga Europa, do t'ali një Europa 10 apo 15 vite, si shdole Angela Merkel para 4-5 vite, dhe thot, gabuam që e përgdhelem në mënyrë të vazhdushme këtë vucicin apo cilin do aty, sepse po bëhet si puna e ti gramit që sa të futet E brede dhe kuptova. pasaj... E kuptova, po ka vetëm një diferencë, Leonard. Vučić po përkthehet politikisht. Dhe politikisht, siç u përkthel në 2012 në Sali Berisha, që Po, tha fix. ajo zonja që Ja këtu futi hajde kodën. gjeni strehen më të ngrohtë të Demokratikeve. demokracisë, pas 10 vitesh ai është ngrata. Ky është përkthelje politike, që e ke sot se ke nesër dhe ndosë sa hapë mbyllë Kurse sytë. ajo është Ajo ekonomike. tjetra është ekonomike dhe asajt nuk ke nga janë banë. Ai është gabim strategjik afatgjatë, sepse sot që flasim kanë tentuar të bëjë një blokadë Rusisë, Me ardhe po në në fakt ajo Austrinë ka për bërë asaj ato vendim. konvergjenca, ato konvertimet e saj monetare me shtetet e tjera dhe për shkak të rrethanave ajo është prapë e fuqishme Krijoi se treg me gazi është tjetra, Azerbajxhanin. domethënë po, kështu që në këtë kuptim Vučić e përkthelin edhe për të mbjellë dyshimet vazhdueshme Rusisë që e kemi apo se kemi, edhe për të dhënë iluzionin në Ballkan që Ballkani është këtej, pra është më shumë një luftë nervash dhe luftë dyshimesh të vazhdueshme, është diplomaci.